Unë jam pjesë 12 antarëve të komisionit që presim që gjykata të vendosë lidhër me këtë çështje, mirë po, brenda fazave përgjithësisë që kam pas, jam i kënaqur me ata, kam thënë publikisht, zona Dukagjinit, kam mendu, mos ka prek dikush në lista të ushtarëve, diçka është pikrisht ashtu siç ka qenë, mirë po, nuk kanë ditë për me e interpretu asë në sensë është bazu në aplikacionet që i kanë mush ushtarët. Dhe thëtë, ushtari nuk, se cili ushtarë nuk ka qenë me, atë vedije në plotë se cili, për e thamë, fatë mirësirë se unë i respektojë dhe ju për ullëm gjithë, kur e ka mush një aplikacion, ka thonë roje, ka thonë furnizus, nuk ka ditë më thonë logistikë, në që shë i përshinë ato, në kodrët aty në gabime, vërëndësorë në aplikacion, po se cili komandant dhe zingjiri tje ka ditë kush ka qenë ushtari dhe kush ja, edhe ka orë deri të kjo format, sa që me mlelë me mija aplikacion dhe me marë dhe me ju thonë, jeni të rajshë.